Kosova renditet në vendin e 111 në raportin e përvitshëm të organizatës Transparency International. Organizatat e pavarura në Kosovë thonë se kjo rënje është pasqyrim i gjendjes reale me një shkallë të lartë korrupsioni. Nga Prishtina njofton korrespondentin Leonard Shehu. Organizata ndërkombëtare Transparency International radhiti Kosovën në vendin e 111 për sa i përket perceptimit të korrupsionit, që shënon një rënje në krahasim me një vit më parë kur ajo radhiti e 106 në një listë prej 177 shtetesh. Duke prezantuar raportin e kësaj organizate, Merita Mustafa nga Instituti Demokratik i Kosovës e vlerësoi shqetësues faktin që Kosova radhitet në mesin e vendeve me shkallë të lartë të korrupsionit, siç janë Gaboni, Tanzania, Etiopia dhe Sierra Leone. Një rangim i tillë tregon për nivel alarmant të korrupsionit në vendin tonë, pasi që të gjitha vendet e rajonit pa krahasimisht qëndrojnë më mirë se ne. Dhe po t'i bëjmë një krahasim prej vitit kalu me këtë vit, me përjashtim të Shqipëris, ne, si që sheni edhe në tabel, Kosova del si një shtet me më shumë korrupsion në rajon. Si pas zonjës Mustafa, renditja e tillë e Kosovës flet për mungesë të angazhimit të institucioneve për luftë kundër kësaj dukurie, të cilat janë mjaftuar me artimin e kuadrit ligjor për këtë çështje. Ne besojmë se kësaj renditje pa dyshim se i ka kontribuar klasa politike korruptuar, administrata e politizuar dhe jo profesionale, mungesa e transparencës dhe llogaridhënies në menaxhimin e fondeve publike, një gjyqësor jo efektiv, si dhe mungesa e lirisë së shprehjes. Autoritetet në Kosovë thonë se janë të përkushtuara në luftën kundër korrupsionit, dukuri kjo që sipas Agjencisë kundër korrupsionit është mjaft e lartë dhe i kushton shtrenjt buxhetit të Kosovës. Organizatat joqeveritare pohojnë se rastet e ndjekura nga organet e rendit janë të pakta në krahasim me shkallën e korrupsionit. Lufta kundër kësaj dukurie dhe krimit organizuar janë pjesë e kritereve të përcaktuara për përfshirjen e Kosovës në proceset integruese evropiane, krahas hapave tjerë për sigurimin e qëndrueshmërisë politike në vend. Por në raportin e publikuar sot, Kosova ndodhet 110 vende larg Danimarkës dhe 54 vende më larg Kroacisë, që është antari fundit i Bashkimit Evropian. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.